Hej, nëse je një pronar biznesi apo dikush që kërkon të rritet, kam një koncept që do të ndryshojë jetën për gjithmonë. Ky është një koncept i vetëm që kur unë e mësova, më ndryshoi mua jetën për gjithmonë. Pavarësisht gjithë librave dhe trajnimeve që kam ndjekur gjatë jetës time, asgjë nuk i afrohet këtij mësimi që do të ndaj me ty tani. Dhe nëse vërtet e kupton këtë, jeta jote nuk do të jetë më e njëjta. Të premtoj për këtë. Nuk do të jetë më e njëjta. Okej? Jemi gati? Great. Atëherë, ekzistojnë tre mënyra për të mësuar. Tre mënyra për të mësuar çdo aftësi që duam të zhvillojmë, çdo sukses që duam të arrijmë, çdo objektiv që kemi. Janë tre mënyra për të mësuar. Sepse, shiko, nga vendi ku jemi sot, deri aty ku duam të shkojmë, ekziston një hendek, apo jo, një hendek. Dhe ne na duhen aftësi të reja, besime të reja, kapacitete të reja për të kaluar nga këtu ku jemi në nivelin që duam të shkojmë. Okej? Pra, të mbyllim këtë hendek. Tani disa mund të pyesin, thonë, "Ore, shiko, po ku mund të arrijmë? Ku duam të arrijmë? Ku mundemi të arrijmë me këto mundësi që kemi?" Great. Disa, për shembull, duan të kalojnë jetën e tyre në next level. Disa, për shembull, duan të bëjnë scale biznesin e tyre. Pra, të rrisin biznesin e tyre në një kohë të shkurtër, por me të njëjtat kosto, pa rritur kostot. Unë du të rris biznesin, po pa rrit kostot. Kjo quhet scale. Disa të tjerë po kalojnë një sfidë financiare, për shembull janë 5 shifra të ardhura neto në vit, edhe duan të shkojnë në 6 shifra, në 7 shifra apo në 8 shifra. Dhe nuk po flas këtu në kuptimin e ngushtë, biznes, do fitosh më tepër. No, jo, nuk po e them këtë. Po flas për diçka më të madhe. Faktikisht, sasia e të ardhurave që ne fitojmë përcakton saktësisht me kë rrim, ku banojmë, çfarë shkolle i çojmë fëmijët. Pra, nuk po flas në kuptimin e ngushtë, do bësh sa lek, do bësh çik biznes më të mirë. No, po flas për stilin e jetesës. Po flas për një person të cili do të ketë një standard më të lartë. A do ti standard më të lartë? A do ti të kesh më tepër kohë të lirë? A do ti të kesh më tepër kohë me familjen më shumë, me fëmijët më shumë? A? A mendon ti që në moshën 98 vjeçare nuk është se të hyn shumë në këto punë? Kur ti jesh 98 vjeç, mendon që të hyn këto gjëra në sy? Për këtë po flas. Po flas për jetën e ëndrave. Pra, si ta bësh biznes sipas termave të tu. Ti jesh ti, ai që zgjedh shefin, që zgjedh kolegun, apo klientin që vërtet meriton prezencën tënde. Jemi dakord deri këtu? Okej. Tani po filloj të kupt, po apo jo? Okej, mund të komentosh më poshtë. Le të fillojmë më njëherë të kuptojmë se cilat janë tre mënyrat për të shkuar atje. Tre mënyrat nga këtu ku jam për të shkuar atje. Okej? Mënyra e parë, të mësosh nga vetja. Shkruaj këtë, të mësosh nga vetja. Kjo njihet edhe si shkolla e goditjeve të forta, a? Të mësosh në mënyrën hard way. Kjo mënyrë ka disa avantazhe. Ti nuk ke tarif shkollimi, nuk ke tarif fare studimi, nuk ke fare nevojë për investim, nuk ke nevojë fare të aplikosh, kushdo mund futet edhe ti mund të mësosh sa nga dalë të duash. Sa nga dalë të duash, për ty është okej. Por cili është problemi këtu? Problemi nga të mësuarit nga vetja, ti nuk ke feedback, nuk ke objektivitet. Shkruaj këtë. Ti nuk di atë që nuk di. Thjesht nuk e di. Është një rrugë të mësuarit nga vetja, është një rrugë e ngadaltë. Bën shumë gabime. Nuk ke perspektivë, nuk ke kërkesë llogarie. Kjo është kur ti mëson nga vetja. Dhe dy probleme më të mëdha me të mësuarit nga vetja janë këto. E para, ose nuk mëson fare, nul fare, ose nuk mëson fare, ose mëson në mënyrë perfekte diçka të gabuar. Po t'jap një shembull nga mentori im. Është një mentor, mentorimi i biznesit. Ai kishte qef, kishte pasion, Jeet Kune Do. Nuk e di, pra ata që nuk e din, Jeet Kune Do është arti marcial që ka krijuar Bruce Lee. Ai ishte fans i Bruce Lee, edhe duke qenë se ishte fans i Bruce Lee, dhe tash edhe unë jam bë fans i Bruce Lee, okay? Tani, kur mentori im i biznesit donte të mësonte për hobi, për pasion, kujdes, për pasion. Neve kemi gjëra që mësojmë për pasion, kemi gjëra që duam të mësojmë thjesht për hobi. Nuk duam patjetër vetëm biznes, biznes, biznes. Duam të mësojmë gjëra për shumë bukura, të reja. Kur neve mësojmë gjëra të reja, neve karikojmë më mirë veten edhe ndjehemi më të motivuar. Mentori im kishte dëshirë që të mësonte artin marcial të Bruce Lee, pra Jeet Kune Do. Tani çfarë ndodhi kur ai po mësonte nga vetja? Po të tregoj historinë se ky mentori im si e bënte, si e mësoi ky Jeet Kune Do, ë? E mësoi nga vetja, okay? Ai ç'a bënte? Shikonte të gjitha filmat e Bruce Lee. Kishte një skut aty në shtëpi edhe bënte këto lëvizjet, stërvitjet, mënyrën e tij, goditje, rrotullime, ulërima si Bruce Lee. Po bënte gjithë ato lëvizje, sepse mendonte që çfarë ti shikon në televizor, çfarë shihje në film, ishte arti marcial i vërtet i Bruce Lee. Dhe thoshte me vete, "Oh, Bruce e bën këtë, edhe unë do ta bëj këtë. Oh, Bruce e bën këtë, edhe unë do ta bëj këtë. Ai ulërin, edhe unë do ulëri. Asnjë gjë të keqe s'ka." Nuk e dinte që shumë prej tyre ishin për efekt filmi. Deri në momentin që takoi mjeshtrin e Jeet Kune Do, që quhet, këto kanë një term teknik që quhet Sifu. Ata kanë një emër specifik për këtë lloj mjeshtri, pra quhet Sifu, a, mjeshtër, Sifu. Pra, mentori im takoi Sifu Ted Wong. Ted Wong ishte një nga nxënësit më të mirë të Bruce Lee në kohën e vet. Tash çfarë ndodhi? Sifu Ted i tha, "Ok, hajde më tregoj çfarë di ti për Jeet Kune Do." Dhe Juri tani, me gjithë vetbesimin e tij, i tregoi Jeet Kune Do e vërtet. Ha? Filloi të bëj këto lëvizjet. Hui, wow, uu. Dhe Sifu Ted me duart në kokë thotë, "Mos më sot." Mbulon duart me fytyrë sot. "Çfarë je duke bërë sot? Lutem, lutem, ndalo. Kjo është Jeet Kune Do? Çfarë është kjo? Jeet Kune Do është kjo?" Por e thoshte ky, të gjitha goditjet i kam, shife, shife, shife këtë, kape këtë, fa, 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 au! Unë e kam pa në për filma, kjo është e sakt fare. Edhe ky Sifu edhe që tu, tu, ndalo, ndalo se kjo që po bën është e tmerrshme. Kjo nuk është Jeet Kune Do. Kjo është film. Është një film, por nuk është arti marcial i vërtet i Bruce Lee. A e diti që në realitet Bruce Lee nuk bënte fare zhurmë, nuk kishte ulërima, nuk kishte ha ha hi hu ju ju. Ishte i heshtur, bënte lëvizje minimale. Ai shpjegoi të gjithë filozofinë e vërtetë. Dhe të gjitha ato orë që Juri kishte kaluar duke praktikuar në shtëpi, duke goditur jastëk, duke menduar se po mësonte, në fakt po mësonte totalisht gjën e gabuar. Tani i duhej që të çmësonte të gjitha ato zakone të këqija, i duhej të zhbënte ato zakone që mendonte se ishin të sakta, dhe më pas të mësonte atë që ishte realisht e saktë. Për shembull, në filma ti duhet të lëvizësh në mënyrë që kamera të të ndjek. Edhe ti duhet të bësh, kamera për shembull nuk e kap dot një lëvizje të vogël, edhe të shpejtë. Prandaj Bruce në film përdor lëvizje të mëdha. Por në Jeet Kune Do e vërtet, ti bën lëvizje minimale. Mëson si të godasësh kundërshtarin pa e treguar para praktikisht lëvizjen. Mi po Juri nuk e dinte këtë. Ai jo vetëm që nuk mësoi, por mësoi perfekt gjën e gabuar, sepse po mësonte nga vetja. Dhe kur ti mëson nga vetja, a mundet ta kuptosh apo e bën drejt apo gabim? A ke feedback nga dikush tjetër? Jo. Prandaj i mori shumë, shumë kohë. Shumë kohë që ta çmësonte. Të çmësosh zakonet e gabuara. Të çmësosh atë që ti mendoje se ishte e drejtë, që të mësosh atë që është vërtet e drejtë. Kjo kërkon kohë, kërkon shumë kohë. Të tillë situatë pata dhe unë në jetën time. Bëra një trajnim biznesi dy ditor, oh, në Angli aty u motivova, thash yes, unë jam gati, unë jam gati. Tani mësova dhe tani po i futem biznesit. Hapa Trace Marketing, agjencinë time të reklamave. Okej. Ishte e bukur, ha, ishte e bukur. Tash më vjen me qeshje, them, por ishte shumë e bukur. Thash, tani do bëj namin. Edhe fute bjerë kombe. Fillova të shisja me atë metodën që dija vetë. Kush është metoda tradicionale e hershmja? Ë? Door to door. Shko zyrë në zyrë edhe Bjeri këmbëve. Biznesi, shitja, lojë numrash. Sa më shumë zyra të takosh, aq më shumë do shesësh. Bjeri, jepi. Tako zyrat. Edhe unë çfarë bëja, shkon nëpër zyra, sepse këtë vetëm këtë metodë dija dhe këtë dija si të vetmen mundësi për të shit. Shkon nëpër zyra, vishur bukur, me kostum, e thoja, "Përshëndetje, zotri. Kjo që do të tregoj është diçka mahnitëse. Unë kam shërbimin më të mirë dhe më të lirë të mundshëm." Bum! Më mbyllnin derën. Tmerr. Vetëm nga kjo strategji humba 100.000 euro vetëm nga door to door. Door to door dhe nuk i kisha as fëmijët. Tmerr. Tani, shkojmë tek mënyra e dytë për të mësuar. Të mësosh nga rrethi yt i afërt. Shkruaj edhe këtë. Mësosh nga rrethi yt i afërt. Kolegët, familjarët, miqtë, njerëzit rreth teje, prindrit. Dhe tani, të të bëj një pyetje. Rrethi yt a fiton më shumë para se ty? Më pak para se ty apo afërsisht njësoj? Tani, normalisht ata fitojnë njësoj. Tani, ata mund të jenë shumë të mirë në fusha të ndryshme, mund të jenë shumë mirë në piano, ose mund të jenë shumë mirë në golf, janë të shkëlqyer në golf. Por unë po flas vetëm për të ardhurat dhe pasurinë neto. Ata fitojnë afërsisht sa ti, apo jo? Në terma të të ardhurave të pasurisë, ata është e drejtë të thuash që ata janë pak a shumë niveli jot, plus minus. Okej? Tani, ja ku qëndron problemi. Nëse ti merr dy persona që kanë të njëjtën shkathtësi financiare, pra nëse ti fiton pak a shumë njësoj, do të thotë që shkathtësia jote financiare është pak a shumë e njëjta. Tani, nëse marrim dy persona që kanë të njëjtën shkathtësi financiare, si dreqin do mësojnë këto nga njëri tjetri? Ata din afërsisht të njëjtat gjëra, kanë afërsisht të njëjtin sasi informacioni. Është njësoj sikur unë dua të mësoj, për shembull, të kërcej vals profesionist. Okej, do marr në një pjesë në një kompeticion dhe du të mësoj valsin profesionist. Edhe nuk di fare të kërcej, po fare, jam dram komplet. Tani, shkoj i them shokut, "Hey, a di ti të kërcesh?" "Jo, nuk di." "Je i kualifikuar, hajde me mua." "Ti di?" "Jo, nuk di." "Je i kualifikuar, hajde me mua." Edhe i mbledh gjithë këto shokët aty, edhe miqt, edhe familjarët, edhe le të mësojmë nga njëri tjetri vals profesionist. Qa logjike është kjo? Kjo është një nga mënyrat më të dobta dhe koha për të mësuar është e tmerrshme, është bullshit, është një gjë kot, nuk po mëson. Tani, si të bëjmë një krahasim tani? Tani që e mendoj, them, kjo është metoda që nuk do ta përdorja kurrë sot për të mësuar diçka profesionale. Nëse unë di të bëj diçka, okej, unë nuk di të bëj diçka. Ti nuk di të bësh diçka. Ti nuk di të bësh diçka. Mblidhemi bashkë në një dhomë edhe themi, "Shiko, hajde po mblidhemi bashkë edhe do mësojmë të kërcejmë vals, le të shpresojmë që do mësojmë nga njëri tjetri." Ka logjikë kjo gjë? Është bullshit. Nuk ka fare logjikë. 10 veta që nuk din fare të kërcejnë vals, mblidhen bashkë edhe le të shpresojmë në Zot, inshallah po mësojmë të kërcejmë. Nuk ka kuptim gjëja. Shikon pra sa absurde që është? Tani mbaj shënim këtë gjë. Një grumbull ignorance nuk është dije, nuk ka lidhje me dijen, një grumbull ignorance. Okej? Tash dikush më thotë, "Shiko se Eri, un kam qejf të me miq, kam të qejf me shokët, të qejf me familjarët, ndajmë energji pozitive, kënaqemi, kalojmë kohë të mirë bashkë." Yes, shumë shumë mirë. Rri, kënaqu, bisedo, kalo kohë të bukur, it's up to you. Por mos prit të mësosh ndonjë gjë. Ti mund të rrish me familjarët, mund të rrish me miqt, është shumë në rregull, po jo për të mësuar diçka të re. Jo për të mësuar se si të bësh biznes, si të shkosh në atë next level. Po dërgoj një situatë tjetër nga jeta ime. Unë kisha këtë agjencinë e marketingut, Trace Marketing, dhe duke pyetur miqt, kisha problem me shitjet faktikisht, kisha problem me konvertimin, nuk dija si të zgjeroja tregun, nuk dija se si të merrja më tepër klient cilësor në biznesin tim, edhe po pyetja miqt. E ça bëra? Punësova një drejtor me dy fishin e pagës që ishte në treg. Normal, e? Është hera parë që ti punëson dikë kyç në kompani, ta të shpit, yes. Kush, ë, besoj më kupton edhe ti këtë gjë, e ke bërë edhe ti këtë gjë, ë? Po apo jo? Ti tash mendon se ai do vi, do bëj namin. Ti mendon, shyqyr që erdhi ky, o Zot i madh, dhe do bëj revolucion në biznesin tënd. Do ta ndërtoj biznesin tënd, do ta paketoj, do të bëj një sistem mahnitës. Ky super drejtori erdhi te kompania ime dhe më prodhoi mua për 2 vjet një dëm financiar 40.000 euro. Humba me shumë sukses plot 40.000 euro. Kjo ishte kur mësova nga miqtë e mi. Tmerr. Bullshit. Humba 100.000 euro nga që mësova vetë. 40.000 euro sepse mësova nga miqtë e mi. Po tani, cila është mënyra e parë për të mësuar? Hmm? Mësosh nga vetja. Po e dyta, të mësosh nga miqtë e tu. Deri këtu, dram komplet. Të dyja duken dram. Tani, le të shpresojmë që kjo e treta t'ja vlej. Tani, cila është mënyra e tretë? Mënyra e tretë është që ti mëson nga një mentor. Kujdes, ti tash po pyet ç'ne mentori, ç'punë kemi ne me mentorin? Pse duhet patjetër me mentor? Mba mend diçka, shkruaje. Ti nuk e shikon dot etiketën tënde kur je brenda kavanozit. Je shumë afër problemit, je i lidhur emocionalisht me problemin dhe ti nuk ke objektivitet. Në qoftë se mund t'jap një shembull, kirurgët, doktorët e mëdhenj, nuk mund të bëjnë dot operacion një familjarin e tyre. Ata nuk mund ta bëjnë dot operacion vetë në vetë, po as familjarët e tyre. Pse? Sepse janë shumë afër problemit dhe nuk mundet dot ta shohin me objektivitet dhe është e ndaluar në mjekësi që ti të bësh operacion familjarin tënd. Je shumë i lidhur emocionalisht me problemin dhe me gjërat. Ti nuk mundet dot ta bësh këtë gjë. Ama, pra, në qoftë se ti je brenda kavanozit, je i lidhur, ti nuk mund ta korrigjosh dot veten. Pse? Sepse ti nuk di atë që nuk di. Ti duhet të mësosh të bëhesh mjeshtër. Dhe kujdes, përkufizimi i mjeshtrisë është: mjeshtria është aftësia për të ekzekutuar një veprim pa pasur nevojë për përpjekje të vetëdijshme. Okej? Mendo pak për Messin në futboll. Ai nuk mendon më me vetëdije se çfarë lëvizje bën. Shiko tash. Ta marr topin me krahun e djathtë, me këmbën e djathtë. Do t'i bëj një finte, do t'i bëj një trik te këmba e majt, pastaj do bëj sikur, pastaj do e kaloj tek e djathta, do shoh por bam do bëj gol. No, kjo nuk funksionon me vetëdije. Ai e ka praktikuar aq shumë sa çdo veprim është bërë instinktiv, i rrjedhshëm, pa përpjekje mendore të vetëdijshme. Ai nuk ka vetëdije teknike. Kjo është mjeshtria. Kur teknika, përvoja dhe përqendrimi bashkohen në një mënyrë që mendja të mos ndërhyjë më. Pra, ti fillimisht e mendon veprimin me mendje, e bën me trup dhe në fund bëhesh vetë ti, bëhesh vetë veprimi. Tani, si funksionon kjo në closer, në biznes, në biznesin tënd? Një closer high ticket nuk mendon më se çfarë duhet të them tani. Ai dëgjon, ai e ndjen dhe reagon në mënyrë natyrale, sepse çdo teknik është bërë pjesë e tij tashmë. Ai është bërë veprimi vetë. Dhe kjo ndodhi dhe me mua. Kur takova atë mentorin e biznesit, më tha: "Eri, nuk mësohet bicikleta duke parë të tjerët si japin bicikletës. Ti nuk je aq i mirë se sa mendon. Je më i mirë." Dhe ai pati besim tek mua më shumë se sa unë kisha tek vetja ime. Sepse pikërisht kjo është puna e mentorit. Të besoj tek ty më shumë se sa ti beson tek vetja jote. Pse? Sepse ti nuk e lexon dot etiketën pra, nuk e lexon dot etiketën tënde kur je brenda kavanozit, je shumë afër problemit, nuk ke objektivitet. Imagjino, ti tani do të mësosh se si të realizohen këto marrëveshjet e shtrenjta, ha? Marrëveshjet high ticket, 5000 euro, 10.000 euro, 100.000 euro marrëveshje. Do të mësosh, nuk di fare, je zero, nuk ke lidhje fare me shitjen, nuk ke provuar ndonjëherë shitjen, ose ke provuar, por të bësh 5000 euro kontrat nuk duket shumë e pamundur, ose 100.000 euro kontrat. Tani, imagjino që po përpiqesh të mësosh të gjitha këto gjëra vetë. Pa mësues, pa strukturë, pa drejtim. Sa kohë do të merrte të mësoje të gjitha këto gjëra vetë? Sa vite do të të merrte të mësoje të gjitha këto gjëra vetë, që do të të nevojiteshin nga tani, këtë që unë kam mësuar prej vitesh duke humbur shumë para? Mba mend diçka që të thashë. Të mësosh nga vetja nuk ka tarifë shkollore, nuk ka investim, por kujdes, ka një kosto të madhe, kosto të madhe. Shkruaje këtë. Nuk ka tarifë shkollore, nuk ka investim, po ka një kosto të madhe. Një kosto shumë të madhe kur mëson nga vetja. Një mentor mund të të ndihmojë të shkurtosh kohën e të mësuarit dhe të kalosh në nivelin që ti dëshiroje. Kjo është diferenca ndërmjet të mësuarit nga vetja, të mësuarit nga miqtë apo të mësuarit nga një mentor. Okej? Tani, nëse të kujtohet, mëso nga vetja 100.000 euro dëm. Mëso nga miqtë 40.000 euro dëm. Edhe 4 vjet për të ditur çfarë? Atë që nuk di. Vendimi është i yti. Tani, në jetë dhe në biznes, ti ke 4 mënyra se si ti mund ta luash lojën e jetës. E para, refuzon të luash, po, justifikohesh. Ekonomia është në rënie tani, biznesi im kaq e ka limitin, nuk mund të ecë dot më tepër, industria ime është kaq, nuk mund të toleron dot më, konkurrenca kaq të lejon, nuk funksionon tek biznesi im. E çfarë bën ti? Të gjitha këto janë justifikime dhe ti po luan lojë, ti s'po e kupton, po ti po luan lojën, ti nuk po luan lojën, ti po refuzon të luash. Po e heq fuqinë nga vetja dhe po e çon tek tjerët. E po thu kaq është, kaq mundësi ka. Mënyra e dytë është që ti bën sikur luan. Ti fiton aq pak sa nuk ja vlen fare të quhesh pronar biznesi me të punësuar, të marrësh njerëz të fusësh në punë. Pse? Se fitimi jot është shumë i vogël. Mirë po kujdes, kur fitimi jot është shumë i vogël, imagjino atë tjetrin që do vi të punojë me ty, edhe karrierën që ai pret të rritet me ty, edhe zhvillimin e ty. Është gabim, ti po bën sikur po luan, nuk po luan. Mënyra e tretë është që ti luan për të mos humbur. Po. Fokusi yt është frika. Inshallah s'po humb. Kujdes tash, duhet jemi kujdesshëm se mos humb, kujdes, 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 kujdes. Ti po luan në safe mode. Kujdes, mos humb. Dhe mënyra e katërt, ashtu siç Messi luan, ti luan për të fituar. Loja për të fituar kërkon patjetër një mentor. Nëse do të mësosh Jeet Kune Do, merr një sifu. Nëse dëshiron të mësosh kërcimin e një valsi profesionist, merr një koreograf. Ama, nëse do të çosh biznesin tënd dhe jetën tënde në next level, atëherë merr një mentor biznesi. Çdo biznes në botë ka një, shiko, edhe diçka tjetër, mundem, Renila? Ma? Okej, edhe diçka tjetër. Dua të sqaroj diçka në lidhje me biznesin. Tani, çdo biznes në botë ka një produkt, një shërbim që e shet në këmbim të një që ne e quajmë fitim. Okej? Nëse ti do të çosh biznesin tënd në next level, pra, je këtu, do të shkosh këtu, do të shkosh në next level, kjo çfarë kuptimi ka kjo për ty? Ku do të rritesh? Si do të rritesh? Tash, për ta kuptuar këtë, analizo së pari ku je bllokuar. Çfarë të pengon të shkosh në next level? Tash ti mbase po thua, asnjë gjë s'më pengon. I kam të ezi gjitha në rregull i kam. Atëherë, nëse nuk po të pengon asgjë për të shkuar në next level, pse nuk e ke arritur? Pse s'e ke bërë këtë? Mba mend diçka. Për çdo gjë që ti nuk ke arritur, ka diçka që të pengon. Se ndryshe do ta kishe arritur tashmë. Do e kishe kaluar biznesin tënd në next level apo jetën tënde në next level. Pra është diçka që ti nuk po e kupton. Nëse ti shumicën e kohës e kalon tek produkti, shërbimi këtu, ti je i mbyllur këtu totalisht këtu, s'kam kohë, po, s'kam kohë. Shumë pronar biznesi janë të bllokuar te ky katrori këtu. Shumë pronar biznesi e kanë mendjen gjatë gjithë kohës se si t'i shërbej klientit, si të përmbush ato pritshmëritë e klientit. Janë të bllokuar këtu dhe nuk e ngren kokën për ta parë biznesin nga lart sepse janë plot me punë, janë full me punë dhe nuk kanë kohë, janë të bllokuar këtu. Ti i thua, hajde tek trajnimi i biznesit, hajde tek trajnimi i biznesit të mësosh se si të zgjerosh biznesin, edhe i thua, po ku kam kohë, valla, kam kohë, jam full, jam full, s'kam kohë. Pse? Sepse janë të bllokuar te ky katrori këtu. Ose ti mund të jesh i bllokuar te ky katrori i mesit. Pra, ti po bën biznes shumë, je kështu si artist, ë? Artist. Po bën biznes artistash dhe nuk di të lexosh gjuhën e biznesit. Nuk di se çfarë janë raportet financiare, cila është gjuha e biznesit edhe si flet biznesi. Apo mund të jesh bllokuar këtu tek shitjet. Ti je sekreti më i madh në botë. Asnjëri nuk e di që ti ekziston. Askush nuk kërkon të bëjë biznes me ty, askush nuk ka interes për produktin tënd apo për shërbimin tënd ose ti ke aq shumë kërkesa, pra gjithë duan të bëjnë biznes me ty, aq shumë kontaktime, aq shumë të marrin telefon, aq shumë do, por ti nuk di t'i konvertosh në shitje, në shitje fitimprurëse, në shitje high ticket, në shitje që t'ja vlej biznesi. Ti mund të kesh probleme tek stafi që nuk po mbyll ose tek sistemet që nuk i ke të sakta. Pra, ta sqaroj edhe një herë mirë këtë shitjen. Tek shitja ti mund të kesh dy probleme madhore. E para, ti mund të jesh sekreti më i madh në botë. Askush nuk e di që ti ekziston. Nuk ke fare kërkesa, nuk ke fare njerëz që thonë kam interes për produktin tënd. Ose e dyta është që ti nuk po konverton sipas interesave të biznesit tënd, pra shitje high ticket, shitje me marzh fitimi, në mënyrë që ti të bësh atë biznesin tënd ëndra. Tani këtë hartën që ke këtu, analizoje vetë dhe shiko se çfarë mund të riparosh vetë. Shife çfarë mund të riparosh vetë. Ose mund të riparosh me miqt, shife çfarë mund të të ndihmojnë miqt, ose kërkoj një takim me një person i cili është i specializuar për këtë punë, i cili është i certifikuar për këtë punë. Dhe për ta mbyllur, unë mendoj që rritja është zgjedhje. Në fund të ditës, suksesi nuk i takon më të mirëve. No. Por atyre që guxuan të bëhen më shumë se ç'ishin dje. Nëse sot u hap një dritare e vogël, mos e mbyll. Nëse u hap një dritare e vogël tek vetja jote, mos e mbyll, sepse rritja është zgjedhje. Dhe kjo zgjedhje fillon pikërisht tani.